Kallxove, harrove. Qysh? Për shkollë çka të thanë, çka çka të kanë thonë? Për shkollë thash çka dush dekan desh bojmë. Po vallai. Ty e kom goxha jaran Arsim Bajrami, I love you Arsim Bajrami. Su su bësh dekan për më ja morë si i kam Dekan bona. Vallai, mos ke edhe pa dhon para hiç, se është në pyetje politika, milionet janë në pyetje. A di çka ja ku me tune? Këtë e në gjendje me my gjinë sa kitë që tash, Për interes, se këta për interes, pa ka gjë më gjëna bre. Kem kajt me familje, Ramush Haradini, kur e reklamoj nonën, për djem vetë i kajt. A e dim na si, na qojna pak për Ramushin, kom I love you, më i mirë në botë, për luftë s'ka pas, ma të zotin, ka dhonë vllazën, e ka dhonë mund, e ka dhonë e s'kurrë s'u dorzu. Po më si qitë një familje në ushtarët njerëz me kesh përdor gjakun, sa ka përfundu ai titull. Është e dhembshme, po edhe unë a kom nonë, Gruja jeme, a ka thmi? A ka gruja jeme thmi? Tu i shkollu është për çdo ditë. E nuk kem mbulesë me mbulu për në shkollë me shku thmija. A ka zët? Në një mënyrë, a po. keni zët? Kom ja thëj qafën, o magarini. Magari, me të të Musa Smajlin, mu bo deputet një pa pikë shkolle. Ku gjo magarin për shkollën, e zishten. Po e më njerëz kanë kry, 40 vjet shkollën në në shtëpia, e shiftin tem me shu deputet me bo. E Luigj Ademin, po më dhe Fran Kravati kësaj bjen. Po më ja po zotë mos ma bo këto, prej zot zotit. Albert. Ti e i bili mund punon, e vo inshallah zotra ata zoti. Valla ke pas ka marr, pas ke marr edhe për pi Vetëvendosjes diçka nai. Po jo, pas kom po, marr. Po duket vend temin këto. Na na na, ti më sëm delza, s'ke nevojë. Se valla edhe ty kanë më ta bolla ata se i ka Albini mas. Pu, lëm e ka, nga. Lëm, a disha lëmi. E po e këmodhja jo, rëzeta e do e këmodhja. Prit ja, prit. Ajo këmodhën në klin, ma ka marrë votën mu. Me Vjosën e me Donikën e me ma kanë marrë. Ma kanë marrë votën. E di unë ka ku mo. Këmodhja, më hup, ka hupi tonë ata grëna ato sene. A po ve sot e shita unë kur hypa në bi kalim. Aty mjere droga, aty para një viti më hypu në për me respektu, nga për me respektu në rrugën, mos më dalë kom kjerët, nga i hypa urës, kështë jem për rëmirën, e ko hypa jera stërvin. Ty dalë për nevoj, së në gjinja gjeskati, drogë, policia, vish e parkeot kjerën aty, mas bërlogët me parkeot, vinë ta futin dënim. A, një 50 metra e ka larg, që aty kur që një policia shkojnë me dënu kërkon, me qitë kamerën. E që jemi të ishe për Parim Ramën, ministër, që ti porët. Pa, majmun është aj bre. A për e imita sonte, pa? O, shka? A, a për imita sonte, ministër, që ti porët. Shka, që ti palit, fëshoni, që ti palit ja u kesh bo parkingje, bo në me në repën, 60 euro, më më dënu, për një kërë se ku më parkrat, s'kisha ku më parkrat, kisha shku më safis, kisha ku me lanë. 60 euro. Policia. Si si thotë polici? Nal, shkova. Më janë krop të rri. Shkova te polici, e shkova aty edhe unë ankova pak. Tha më spiskat. Të lidhi si qeni, thash, jo unë i marrë në venin më të mirë në botë, në policie jam, qysh po do më më arrestu, unë në mrena jam, në policie. Unë u ankojsha që s'kom parë me pagu të shumë më kajt, a dhe kem shele se të lidhi. Para me një e ku jenë, ej. A si kish 100 metra aty ku merret droga, aty merret gjithçka, se unë me qëllim e gjitha. Se unë e hera e dytë që hina që 2 vjet, e kanë maru mbi kalimin ku kush syp aty. Aty flejnë, drogerarët, bojnë gjithçka. As kanë mujtë me qiti kamera, as mundin një policë me nejtë aty, a? E tash së bonë deputet, a ke marrë ofertë tjetër për në parti? E, go. Oferta me e modhe janë botë, edhe që kanë qef këta me kesh përdorë së këta edhe mu, go, mu vje kesh, Pra pi kallzoj, Albin Kurti, pi kallzoj. Edhe një mësesh dhe me jaun Albini le të ndin Albin Kurti. Firma që i ki sot o Albin Kurti ti, sukur firma bageri, e.